19 raste me COVID janë regjistruar në Kosovë nga data 10 deri në 23 korrik sipas të dhënave të bëra publike nga ana e autoriteteve shëndetësore. Përmes një njoftimi Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike të Kosovës rekomandoi për qytetarët që t'i kushtojnë rëndësi higjienës, të qëndrojnë ajër pastër, të kryejnë teste për koronavirus nëse kanë shqetësime dhe të ruajnë distancën. Rastet i takojnë grup moshave nga 0-9 deri në 70-79 vjeç, ku grup mosha 30-39 vjeç kishte 4 raste. Si grup mosha më e prekur, raste me koronavirus që për herë të parë u shfaq në Wuhan të Kinës në fund të vitit 2019, së fundi janë regjistruar në vende të ndryshme të botës dhe në kontinentin evropian. Në janar të këtij viti, revista shkencore Lancet publikoi një studim rreth pandemisë së koronavirusit. Sipas gjetjeve të studimit, pandemia ndikoi në jetgjatësinë e njerëzve, pasi gjatë periudhës së pandemisë jetgjatësia ra për 1.6 vjet. Ulumtuesit po ashtu vlerësuan se COVID ka shkaktuar 15.9 milion vdekje gjatë viteve 2020-2021.